Me disa hapa të thjesht, ju udhëzojmë se si të shkarkoni librin tuaj digital në kompjuterin, laptopin apo tabletën tuaj. Që të instaloni me sukses librin tuaj digital, duhet të hapni web faqen portalishkollor.al. Klikoni linkun, merrni librin tuaj digital. Portali i shkollor ka përgatitur disa versione instaluese të librit digital, kështu që librin tuaj digital mund të shkarkoni në Windows, Android, iPad ose Mac. Pasi të keni zgjedhur aparatin e instalimit, klikoni në ikonën Shkarko. Ndiqni udhëzimet e instalimit. Nëse akoma nuk jeni regjistruar tek portali shkollor.al, në fund të faqes klikoni tek linku me të kuqe ku shkruan regjistrohuni këtu. Në vazhdim hapet një faqe ku ju kyçeni në portalin shkollor përdorues dhe fjalkalimin që keni zgjedhur gjatë regjistrimit tek portali shkollor.al. Në ekran do t'ju paraqitet rafti me librat digital. Me klikim mbi kopertinën e librit që dëshironi të merrni, vendosni të cilin e keni marrë me blerjen e librit. Koha e shkarkimit varet nga shpejtësia e internetit tuaj. Kur procesi i shkarkimit përfundon, kopertina e librit të përzgjedhur bëhet me ngjyra, kurse të tjerat ngelen bardhëzi. Klikoni mbi librin e zgjedhur dhe do të hapet libri digital i integruar, i librit shkollor Albas, i gatshëm për përdorim.